shkruan Agron Gjek Markaj. Ky gusht nuk është i zakonshëm. Marazet shkojnë e vinë si red, qetësi i parastuhis. Opozitarët që nuk brin hekur me dhëmb, ata si puna ime janë strukur nën pisha malje deti dhe mejtojnë qysh mbushe e qysh dert pa ja gjetur fillin. Të tjerët, ata që të marrin gjak në vetull, ata që kauzat publike i kanë më të shenjta se reatim personale, po farkëtojnë almiset dhe sapo të jepet urdhri në shtator për kapjen për zhelesh, do vërsojnë si lum duke i rikthyer këtij vendi të zhuritur demokracinë e vërtet. Të territoriales dalin si rrobaqepset në porrallën e Andersenit dhe i qepin rroba të reja dhe ot me drojen se ai lakurish do mbetet prap. Në Tiranë, ku do urojnë pa çifatin e gazhelit dhe urrit që u bë shtrim si ceno, ata portofolin ta bëjnë si letër duhani. Bëmat e inxhineratorëve nuk kanë të sosur. Ditë re e me sele e vjetër. Çudira dëgjojnë për fakir mbi të cilët janë regjistruar miliona euro. Nafta nuk zbret për qamet, duket sikur bordi e merr rrogën te grosistët e hidrokarbureve dhe jo në shtet. Shiu erdhi sa po pa dëshpërimin e Nikos për çuar zjarret. Mbeti Gjori duke derdhuruar nga aeroplani, po ato hiç. Bora me këtë rast shkroi një poezi. Eja është si me lezet se babo ty po të pret, mbi zjarret bjerë me fori të shpëroj armiqtë e ti, nas për katë jo shi, për babon me dashuri. Ditë miri, kur e lezoj, të shqau. Tha me vete, si nuk e bërë edhe unë një të tilë? Base po ta bëjt a Niku i dijet, babos mund t'i pëlqe. Frymëzimi e lakur kujtoj se si, pas i shkoj në kongres mbi 20 orë me jonç, asgjë nuk ndodhi. Babo ka qenë i vritur këtë kohë. Ania shpuar dhe po futuj, të keqen e barkës së turit që bëri ç'bëri e nxori në breg. Ai i ka zë tradhtarët e tradhtit, për të tillë ndëshkoi edhe Tigrushin e Gjori, i cili me flakët e hidhërimit gjuan tani më, për t'i shegatur murin belës së ulur në karrigen ku ai kolovite. Babo e di kush qesh, kur duhet qar. Kush gëzohet kur duhet hidhërimi ndaj koka e tij ngjan si arka e Noas, aty në shtator do mbeten vetëm të përzgjedhurit. Këto ditë mori udhën e Aziz duke rëndur si i marri për takuar Atin Erdogan. Ai e porositi, birë, ruhu nga dinsëzet dhe i kujtoj që druri ka dal nga gjeneti nda i shëti tua dorën. Më i heshtur është këthyr se ka ikur, por ti rritë dursit e ka trazuar, u bërshqecimi madh sa po u thaj që u firmos marveshja. Si mund të durojnë armisht të jashtëm, por më shumë të brendshmit të gjë, se babo ka plot të tjil. Nga të vetë të mërzitur që i ka larguar e të tjerë pa hisë, thonë lartë e poshë që është piramid, dhe nuk duhet të blini aty që të shpëtoni kursimet. Po kështu Harame ka shpallur edhe ish presidenti Meta. Zëra ka që do ndërtojnë dhe 20 xhami moderne brenda kompleksit që njerëzit i falen Zotit, në mënyrë që të bëhet xhenem mbi tokë. Megjithëse zonat që vërtiten në ajër, duket sikur ministrushet dhe ministreshat po pushojnë. Enik mbetet fati i ulësiut, ne ka të i kaluar vetmin që i shkaktoi ikja e Belindës në kraun e djathtë të babos. Nuk dihet në po abronzohet. Në rreze po merr që mes Delinës dhe Evisit të shkëlqejnë opozitat e Ashikut Lozonjar në vjesht apo si Iago i Mirit, as i hahet e as i pihet. Po thjesht lëngon duke u lutur që e shkuara të kthehet si e ardhme. Elisa thon se po përgatitet të zëvendësoj tezën tek turizmi, dhe asnjëra nuk po pushon si duhet. Babo ka vetëm një merak, po i dha portofol Elisës, kush do ja thot doktorit ato që vetëm ajo mundet. General Kolçaku është parë në rrobaqepsi, meqense shefat e shtabit janë në mod qysh me baken, po nuk i dihet, i ka për qef apo për teknikua. Damu në duart e babos ka vendosur shpirtin e tij. Po i tha ai të kthehet në qeveri, kthehet ai. Po i tha të rri, rri ai brej qavers në çdo rast. Edhe Krifca nuk duket se e pret me qef ato të mallkuar shtator. Dele dhe dhit, po ajsa braçja e kanë marrë zot. Babu apo ndër 40. Delina duke qeshur verdiktin pret, i cili duket se do e çojë në prodhim për të rikthyer Denain apo ndonjë nga shoqëria civile si Cion. Klozi, pasi ka treguar suicizëm në mbashtimin e mjekrës, mund të rikthehet në qeveri aty tek vendi i fidës së bashku me Blerinën, e cila nuk është çudi të kap qoshen e Bilalit. Çuçin e ka me 50-50. Margeriti, Olta dhe Manastirliu nuk duke në rrezik. Ato i kanë ikur mëri së babo si djallit e Mianit. Pas përqafimit që babo i bëri Taos në ahengun e datës 28 korrik, u mund të mbetem si jetim pa Tao në anë, duke u mjaftuar vetëm me Joridën, që të njëjë më të heshtur dhe tonin që mbron me trupe tildën nga zymësia e shikimeve të opozitës. Mynzyra, mynzyra po na dëgjojnë veshët. Thonë që babo do ndryshoj edhe kryetarët e komisioneve, do zoti nuk prek ministrinë e Puçinit, duke e lënë vendin batal pa gjitha të madhështi. Fatevela e përgatite të vërflamurin tek Shkopi që e lë Bosh Leli. Gjithë sa po ndodh të kujton vargun e Omerit, pse rendni për të vdekur o të mirë, da i shioni minutat, orët, dhe lutoni që gushtit mos mbaroj kurrë. Tani më babua, ju sheh me hallet e shtatorit dhe zhgënjimet e dimrit. Një drek tjetër me zëvendës liderin Mulin kam lënë për në shtator. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.